Zgjedhjet e vitit 2025 do t'jenë në fokus të bisedës që kam kënaqësinë ta zhvillojmë në këtë moment me zotin Edvin Kulluri nga Djatha, si 1912. Kënaqësi të kemi në studio zoti Kulluri, ndërkohë që në një lidhje direkte do jemi me miq të përhershëm të Breaking, Poli Hoxha, koleg nga Alfa Press, gjithashtu edhe zoti Faik Basha nga Partia e Lirisë. Mirë se vini në Breaking. Do doja ta nisnim bisedën nga Poli, duke qenë se deputeti Lulzim Basha ka bërë një deklaratë dy ditë më parë, një deklaratë që ka shkaktuar jo pak reagime, duke thënë se kanë avancuar bisedimet me nismën thurje për të dalë bashkë në zgjedhjet e 2025-s, por ka qenë më një hershëm reagimi i Endri Shabanit, të cilin për fat të keq nuk mund ta kemi të prezent sot në studio për shkak të angazhimeve, i cili deklaroi se ka zero shanse që të jemi bashkë me Bashën në zgjedhjet e 2025-s. Pse i duhet një deklaratë e tillë Lulzim Bashës? Nuk e kuptoj pse i duhet Endri Shabanit një mënyrë deklarimi i tillë, kur si zotëri, si politikan mund të thoshte që ne nuk bashkullojmë. Kjo ka qenë vetë Endri Shabani që kam dëgjuar unë dhe vetë zoti Llapa herë pas herë, po të gjitha këto forcat politike të cilat janë fiori që të deklarohen pro një reforme kryesdhjetore me listë të hapura, pro drejtësisë, pro çlirimit të zgjedhjeve nga kodi Berisha Rama i 2008-s, të gjitha kanë qenë të hapura për një bashkëpunim. Dhe unë i kam ndjekur me vëmendje. Po, është ndryshe të jesh i hapur për bashkëpunim dhe ndryshe të thuash po avancojnë bisedimet. Ndërkohë që bisedimet nuk pas kërka. Për këtë çështje ti pyet Shabanin, të zotët e punës Shabanin dhe Lulzim Bashën. Unë di vetëm kaq që po, kanë qenë në bisedime dhe këtë kam të sigurt. Për këtë ka dëshmitar. I kam parë vetë këshilltarët së bashku etj. Që kanë bërë projekt që kanë në bashki, do të thëmë, një ka Shabani, pa i është vetë këshilltar. Kështu që në këtë kuptim nuk kishte asgjë të keqe, i kam dëgjuar që kanë deklaruar po të njëjtin gjë. Dhe në këtë kuptim nuk ka ndonjë hata të madhe. Tani, këtu, çështja është që njerëzit bashkohen dhe ndahen. Apo jo? Po. Dhe në qoftë se për çfarë bashkohen dhe ndahen? Kushdo në politikë duhet ta thot arsyen e bashkimit. Po, kemi të drejtë edhe të zgjedhim bashkëpunëtorët. Po patjetër pra, ose të dëshirës me përbashkim, ose të ëndërimit për bashkim. Pra ju po thoni që zoti Basha nuk është nxituar me atë deklaratë? Zoti Basha e pyeti me çfarë pashun atë ditë, se ishte vonë, e pyeti moderatorin, siç mund ta pyetësh ti për zoti Shabani në mënyrë nominale dhe a i tha, në dinin time, tha, ne jemi, tha, në diskutime. Dhe ky është fakt që kanë qenë në diskutime. Në dinin time nuk mund të thuhet se është kreu, zoti Basha pretendon që është kreu i demokratëve euroatlantik. Pra, kush po i kryen të këto bisedime, dikush tjetër? Gjo, për këto se nuk ka në dinin time, o e kam takuar, o se kam takuar. Jo, për këto duhet pyetur ata, prandaj të them, nuk mund thuhet në dienin time, kur je të kreu. O Fiori, është shumë e thjesht me Fiori dhe kot, do më thënë, i japim këshu, do më thënë, kryojmë të mnaj, kjo është shumë e thjesht. Duke qënë se kuriositeti është i matë, pa tjetër që da e diskutojmë, dhe që se ata kanë qenë në bisedime, apo s'kanë qenë në bisedime, o kënjë njeri, o kënjë tjetër me Fiori, është shumë e thjesht. Është shumë e thjeshtë. Në kundërshtim tuaj, kush po thotë të pavërtetën se nuk dua të përdor fjalën gënjeshtër? Nuk kam perceptime unë këto. Unë perceptimi im është ky, që ka patur thirrje publike nga të gjithë analistët, nga të gjithë njerëzit, që gjithë ata, pavarësisht nga ndasitë që kanë, pavarësisht nga ngjyra e flokëve që kanë, pavarësisht nga inatet ose nga ambicjet personale që kanë, të gjithë ata që janë kundra Berisha Ramës në kuptimin e establishmentit të korrupsionit të 30 vjeçarit, të gjithë ata që janë për çlirimin e votës, të gjithë të tre palët. Ka një ndërhyrje nga Kulluri. Pavarësisht se në bisedën paraprake më deklaroi që nuk kam dëshirë fare të flas për Bashën. Jo, me sa duket nuk po duron dot edhe ka mendimin e tij. Po. Bashën, edhe unë s'po flas, unë kam unë për të dy për mua, të dy dhe Shabani dhe Basha në qendrimet e tyre që kanë për ato që besoi, që luftoj dhe që mendoj unë, që kam qenë koherent unë,
të ty edhe të gjithë që do jenë koherent pavarësisht nga emrave, pavarësisht se ndahen, pavarësisht se zihen, për ato tre gjëra që unë besoj se duhet të ndodhi në Shqipëri, që është ndëshkushmëria, reforma drejtësi, që është çlirimi i votës mbi të gjitha, që të dalë njerëz të ri. Po, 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 unë se nuk kam asnjë lloj komunikimi me Edvin Kullurin për një marrëveshje të mundshme, nuk mund të them që kam një komunikim me Edvin Kullurin. Pra këtu ka kush po thotë të pavërtetë, po do doja pak të dëgjoja diskutime, në qoftë se ke thua pse? Në qoftë se ke dhe thua, ç'a të ke që kanë? Pikërisht, po nëse nuk e kam nuk mund ta them. Sepse nuk besoj se zoti Shabani doli atë deklaratë nga hiçi, diçka i bëri përshtypje që reagoi zoti Kulluri. Shiko, Poli ka pjesërisht të drejtë për këtë çështje, që këtu ka një set, po themi, çështjesh që duhet marrë një zgjidhje në zgjedhjet e ardhshme, në pripamje garës elektorale. Këtu Partia Demokratike dhe Partia Socialiste prej vitesh kanë një sjellje shumë të ngjashme në disa çështje, siç është çështja e ndryshimit të kushtetutës 2008-s, kodi zgjedhor me listat mbyllura dhe një sulm i përbashkët ndaj SPAK-ut. Rasti i fundit për Ramën, që mbas sa njerëz janë më pa qartë, se u duket sikur PS-ja e ka krijuar dhe mbështet SPAK-un, që pak është shumë pak e vërtetë. Ka një vërtet vogël, po jo aq sa thot Rama. Deklarata e tij për duke drejtuar amerikanëve me North Rock-un tregon qartë që edhe Rama ka një vështirësi shumë madhe me organet e drejtësisë për një arsye praktike. Jo për një mbase një problem personal, se nuk di të ketë në një çështje të avancuar në tim, por fakti që SPAK-u sot ka goditur një numër shumë të madh zyrtarësh Partisë Socialiste, Ramën po e lë pa shtab elektorale në disa qarqe dhe natyrisht edhe kostoja politike e luftës që SPAK-u po i bën korrupsion nivel të lartë, flasë kryetar bashkisë sipër, është një përpjekje që do të japë një çmim të lartë për PS-n në zgjedhjet e ardhshme. Dhe në dijenin time nga sondazhe mbas edhe jo publike, Partia Socialiste ka një rrjedhje të rëndësishme votash në krahasim me vitin 2021. Mendohet të paktën 120.000-130.000 vota, pra nga 720 diku te 600, po të dhënat janë që ka rrjedhje edhe më të madhe se kaq. Dhe është normale mbas 12 vitesh në pushtet në një vend me probleme ndaja si Shqipëria. Dhe patjetër që edhe në krahun tjetër dhe vetë Partia Demokratike është një rënje mbështetje pikjat të dukshme, sidomos mbas 14 maj zhgënjimit që morën ajo pjesë që besonte se zoti Berisha do mundte Ramën, prandaj me mbret që i kemi thënë, unë them për 7 vitesh që ajo PD si ka funksionuar, nuk do kishte kur një rezultat fitues dhe koha këtë tregoj. Sepse është çështje modeli, është çështje mesazhi që jep. Për të dalë pak tek konkretisht, sepse dua të pyes edhe zotin. Tani këtu ka dy kampe. Është një kamp që janë, po themi, në raport me këto çështje flasim, PD, PS, ka dhe kamp tjetër që janë partitë e reja, të cilat duan të përfaqësojnë një vullnet qytetarësh për te përgjegjësive në gjithë vite. Dhe përgjegjësit kanë emra dhe mbiemra konkret. Që të jemi të qartë. Unë vetë nuk kam preferuar kur të flasë politikë e re, politikë e vjetë, se është gabim. Këtu është çështja e mënyrës se si bëhet politikë, se ti mund të kesh 30 vjet politikë si dashë dhe të jesh njëri me integritet. Me kjo sprengon të jesh një pëlqyer që nuk ke përgjegjësi për problemet që ka Shqipëria sot. Po mund të jesh edhe njëri që ke 5 vjet dhe je modeli më i keq i mundshëm i të bërit politikë, se je njëri pa integritet që i shërben, po themi, kryetarit, i shërben interesave financiare të një grupi të vogël njerëzish, dhe këtu në dy krahat është mbushur me njerëz që përfaqësojnë interesa jo të qytetarëve, por interesa ilegjitime. Çka ndodhi me zgjedhjet në Amerikë? Çka ka ndodhur 2016, çka ka ndodhur këtë herë prapë? Trump kapi krizën e sistemit. Ekonomia njerëzit, jo vetëm ajo. Njerëzit sot janë të papërfaqësuar. Ne sot, ne sot kemi një aristokraci, një feudalizëm të rognerit dhe të palasës. Pra një grup njerëzish që drejtojnë këtë vend si duan ata. Mirë, dhe kjo lufta nga i njerëzit të pasur më duket e padrejtë. Po e thash ton. E thash ton. Jo, të duket që thash ton. Të thash njerëz të pasur, se ty më duken të pasur njerëz që shesin 100 ton kokainë në vit. Në Evropë, po për mua ata janë të pasur. Në gjithë çfarë po them. Fjori mos transformoj. Po pra, jo, fjallën time mos e transformoj. Okej, mbyll. Të lutem. Vazhdo. Kur unë të them këtu që këtu s'ka tendera, kur unë them këtu që është kryer lavatrishe para biznesit ndërtimit, kur unë të them këtu që këtu nuk bëhen ankande, kur unë të them që i jepen pronat e tjerëve, i jepen Fiorit, i jepen Edvinit si investor strategjik, kjo nuk është tesh kundër të pasurve, kjo është tesh kundër pabarazisë para ligjit. Kur ti nuk i kthen pronën njerëzve, kur ti e ke kthyer pushtetin lokal në komitete ekzekutive, dhe njerëzit janë të papërfaqësuar, nuk kemë demokraci drejt për drejt. Çfarë lidhje ka kjo me pasurinë?
Njerëzit bëhen të pasur me punë fjori. Ne nuk po them që nuk kanë punuar ata njerëz. Por ti duhet të bësh me punë duke respektuar ligjin, duke respektuar barazim para ligjit, duhet të bësh i pasur duke respektuar tregun e lirë. Nëse ti do duket tregu i lirë, që ta japin me koncesione dhe subvencionojnë 100 milionë euro në vit, 5-6 veta në të vend, kjo nuk është pasuri e vënë me djerëzë me punë. Kjo është e vënë mirë pa drejtë. Na kemi thënë që duhet ndaluar të gjitha praktikat koncesionare. Sa të na jepet mundësia mbas 10 vjetash. Që janë praktikuar po, tjetër, si nga qeveria Rama, si nga qeveria Shumë më pak në qeverin Berisha, shumë më shumë sot. Por fenomeni, nga ta maroj, se po në ele lishëm. Por fenomeni është i njëti. Tani, këtu duhet dalon. Kur kam qenë pjesë e Partisë Demokratike që jam kthyer nga shtatori i vjetshëm dhe i qeshor, nuk kam thënë ndonjëherë politika re. Se këtu gjithë keq kuptimi, mesa të dallojmë, midis Zotit Basha e Shabanit, është që Basha do të shitet si Shabani, si Lapaj, apo si Edvini. Ne jemi njerëz që nuk kemi pas një gjë në dorë në këtë vend. Unë vërtet kam qenë politik. Pas kam qenë asaj këshill kombëtar deri vit 2014 PD. Po doni ta marrën përsipër përgjegjësinë për shpërbërjen e PD-s, e marr. Por nuk do ishte e drejtë, nuk do ishte e vërtetë. Zoti Basha ka qenë 8 vjet kryetari i partisë, 9 me gjithë vjet, dhe ka qenë eksponent i nivelit, po patjetër që ka përgjegjësinë më, ashtu siç ka meritën që për listat e hapura, për votën e migrantëve ka luajtur një rol pozitiv. Ka një arritje, dekriminalizimin, si kryetar partije. Është e vërtet. Duhet i them, duhet jemi të ndershëm, të japim Cezarit, çfarë është Cezarit. Por, të thuash ti që unë jam politikan i ri dhe sfidant, kjo është, nuk është serioze. Dhe prandaj shoh që ka pas të reagim nga Shabani dhe nga Lapaj, refuzus për një koalicion me, ka qënë, me partit e tjera. Nga qytetarët. E dyta, kur ti thua që jemi në negociata, ta avancura, dhe i tjetëri thot që nuk bëjmë koalicion, këtu ka një gjë që nuk shkon. Dhe këtu besoj që nuk është përgjegjësia e Shabanit, është përgjegjësia e atij që hodhin publik një gjë që me sa duket nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Domethënë që ka pas bisedime, ta themu që ka pasur. Edhe ne jemi bisedime me gjithë partitë e vogla. Po nuk do të dalë në studio të themu që jemi afër marrëveshjes. Biles unë mendoj që Lapa dhe Shabani kanë të keq kuptime edhe me partitë tjera, keq kuptime. Në rast se Zoti Basha ka mështypjen nuk është keq kuptim. Sepse Zoti Basha i pati gjithë mundësit të fitonte zgjedhjet nga viti 2015 deri vitin 2021 dhe nuk e bëri. I pati gjithë mundësit të shkëputej, ta themi të drejtën, nga Zoti Berisha dhe mënyrë të bërit politik në një vit që u rikthye kryetar partie dhe nuk e bëri betejën. Ndoshta kjo betejë e re që sapo ka filluar mund të jetë kjo betejë e re që sapo ka betejë se s'ka parti politike dhe mbi të gjitha. Ne kemi dëgjuar të gjitha dhe mbi të gjitha ajo që nuk është serioze. Një betejë e re Zoti Basha. Që nuk është serioze në këtë diskutim është kur ti nuk ke një parti ti nuk ke palë negociat. Unë për shkakun sot të negocioj zonë Basha, pyetja e parë që kam unë, s'ke parti, sa ne po çojmë regjistrimin gjykat. Djathta 1112 po çon procedurat e regjistrimit në gjykatë Tiranë siç e kërkon ligji. Do ta sjellim edhe këtë po t'ja ka ose kemi po ti s'ke parti. 10 minuta. Nuk mund dali çdo njeri në rrugë, qoftë që ka qenë politikan apo biznesmen, thotë nuk ka një parti që nuk ekziston. Atëherë, Zoti Basha, kush po thot një të pavërtet në këtë rast? Zoti Basha, më dëgjoni? Atëherë, me sa duket kemi shkëputje me Zotin Faik Basha, do të anisë sërish bisedën me Polin, sa të kryojë. Nuk e të dëgjoni jam. Po, po, të dëgjoj, të dëgjoj. Po pra, atëherë, unë po ju dëgjoja, pavarësisht atyre shkëputjeve për shkak të si rjetit. Nuk e, po, po, pa problem, pa problem, Zoti Basha. Tani, shikon, ne jemi mësuar ta gjojmë lullin në disa deklarata të tila të cilat nuk kanë asnjë lloj lidhje me realitetin. Nuk kanë asnjë me politikën, sepse ti je politikan për mendimin tim, ndoshta unë jam i gabuar, ose ashtu siç e shohun politikën, duhet të jesh njëri minimalisht duhet të jesh njëri i fjalës. Dhe po nuk je njëri i fjalës dhe po nuk je njëri i të vërtetës, pastaj përfundon nga kryetari i opozitës shqiptare me 700.000 votues, përfundon kryetari një partie me 7 votuese dhe bëhesh qesharak dhe bëhesh i pabesueshëm dhe ke njerëzit që të rrethojnë. Dhe mendoj që shumë kohë të humbur në drejtim për të analizuar një politikan i cili ishte në maja dhe sot është inexistent dhe partit shumë të vogla me pesh minimale në politikën shqiptare refuzojnë ta marrin konsiderat dhe thonë që mashtroi dhe nuk është e vërtetë asgjë çfarë ai tha. Domthonë për mua nuk është mirë të humbësh kohë. Problemi është tu për dal pak tek partitë e reja, për dal pak te opozita dhe për të dal pak te frymat e cila po qarkullon tani, sidomos pas fitores së jashtëzakonshme të Trumpit, pas shuarjes së gjithë atyre
sondazheve të rreme dhe të gjitha atyre propagandave mediatike që nxirrnin Trumpin humbës të thellë dhe pas një shans përfitore, mendoj që ka ardhur koha të reflektojnë edhe politika shqiptare dhe opozita në përgjithësi, pasi janë krijuar shumë parti opozitare dhe në fund të gjithë thonë që jemi kundër Ramës, jemi kundër korrupsionit, jemi kundër kapjes së institucioneve, jemi kundër politikave të Ramës për pensionistët, kundër politikave të Ramës për mirëqenien, për ekonomin, për taksat. Pra, deri diku, ne jemi në 90% të gjithë politikave të përbashkët, ne jemi një lloj. Ku ndryshojmë? Ndryshojmë të disa teknike realitetet të vogla. Të integriteti. Që janë disa parti që janë në opozit, nuk janë reale. Kanë treguar që nuk janë reale. Për pjesën tjetër, që janë në opozit, besoj që nevojitet një bashkëpunim me gjitha, për sa kohë ne kemi 90% të programeve të një lloj. Po ku ndryshojmë? Ndryshojmë Despagu. Po sigurisht që ndryshojmë Despagu. Ne ndryshojmë Despagu. Ndryshojmë Despagu sepse ne nuk jemi kundër Despagu. Këtë duhet ta dimë gjithë. Nuk jemi kundër institucionit të Despagu, nuk jemi kundër drejtësisë, por ne jemi kundër politikave të cilat kanë ndjekë qeveria shqiptare për të ndërtuar këtë institucion në bazë të mbështetjes të Sorosit. Pra, sot funksionon një institucion drejtësie, sot funksionon një prokurori dhe një gjykat, jo në bazë të ligjit, por në bazë të interesave politike të një force që është në pushtet. Është një tamë metodë, është një tamë model, si që është në Amerikë, ku kandidati për president, presidenti i Shtetet Bashkuarët Amerikës, është sulmuar me prokurori, është sulmuar me gjykat, ka 94 akuza, ka dhe një urdhër arresti, gjuha e përdorur nga ana e mazhorancës apo e demokratëve ishte tepër e ashpër sa krijoi kushtet dhe mundësi për të kryer atentate ndaj drejtuesit kryesor të opozitës dhe sot drejtuesi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës me votën popullore. Pra është e njëjta frymë, është njëti model dhe është e njëjta logjikë mbajtjes pushtetit me forcë që rezultoi që qytetarët kur duan ta ndryshojnë, nuk pyesin për sondazhe, nuk pyesin për politika të fshehura nën pikë. Po të kalojmë pa konkretisht,